da je pozitiv, për ne. Green. Fish lock. Goditje. Ja, goditja e parë në drejtim të kornizës së portës. Kuar selektoria Rian Wilkinson. Ja, dhe njerë shojmë goditin nga distancat. Rachel Rowe nga rreth 16 metra saktësisht e tundë rjetën e Alma Demirit, e cila nuk e pati dhe reagimin më të mirë këtu. Fishlock ja pasoj topin. Rowe shënë nuk e mbyll fare këndin e sajtë të portës, këndin e majtë, dhe 1-0. Goli dytë në poaqë. Fishlock, çfarë pasimi fenomenal nga Fishlock dhe finalizon Kaylee. Gol Kaylee Barton, futbolistja e cila me lehtësi arrin tam poshtë portierën Alma Demiri. Skuadrës skoceze Rangers nga Glasgow, Rachel Rowe në paraqitjen e saj të 50 shënon golin e 5. Deri më tani në total 5 gola, por nga këta 5 gola 3 i shënoi në 2 ndeshjet e fundit, shumë efikase në këto kualifikime. Rowe 4-0. Futboliste Elise Hughes dhe Rhiannon Roberts. Kësaj rave, realizatorja e dy fisht, Rachel Rowe në rolin e asistuesës të zëvendësuesja Fian Morgan për 4-0. Holland. Porta e zbrazët 5-0. Shikuesve të vetë, kujtojmë edhe njerë që herë në fundit që Kosova luajti këtu shënoj vetë 5 gola, ndërko që sot po këtu në Podujevë pësëm 5 gola. Sophie Ingle. Fishlock. James. Tjetër topi gjatë nga Fishlock, kërkot Holland atje, e këthen topi në qendrë me kokë dhe shfar aksioni. Rowe nga një Barton e Morgan 6-0, një humbje thellë debakël i vërtet i Kosovës në Podujevë, dhe një fitore që Walesit ja siguron pozicionin e liderit në mënyrë komode në grupë. Gjithçka nisi me një pasim fenomenal nga Fishlock dhe këthemi topit nga Holland të Elise Hughes për 6-0.